Pas malsi së madhe tashmë është konstituar edhe kshili i bashkis Vaudejës me e prezencën e gjithë kshiltarve në praninën e prefektit të qarku të shkodrës Paulin Radovani. Tashmë ka marudh edhe kjo bashki, një nga bashkit më të rëndësishme jo vetëm qarku të shkodrës, por të gjithë Shqipëris. Gjatë fjallës e ti, prefekti Paulin Radovani është preur së obligimi i gjithë kshiltarve, është që të punojnë në shërbim të komunitetit pa për katsive partijake. Kua poshtë nuk kam pak i kulturum mos me kemë tonë bashkë. Pa në varsish që me në jo ime që i gini gjithë. Ja më letë e shemi për që i kam anullu herën tjetë se u bëtë bashkë një të valinë. ka fillu më shpëzhu, ka të në të pushe që pa tjetër i më tepër edhe për vaditjen e tyne, pra ka i fuqit ma dhe ekonomike, por për tjeder ka dhe mjaft të hadhe, se sa ma i madhë me kene dhe hadhet janë edhe më të mlaja, që keni problemi për tokët, aty që me të menja e kam thane edhe zefi dhe gjonit i shalët dhe të një mund për ata një sjerin e eternita, e shumë shumë probleme tjera, po që i do t'i zgjil një bashk. Pas gjedje së kshidu të bashkis, ku me shumit zvotash, u zgjodh kandidatura partiz demokratike, Martin Marku, është kryrë edhe procesi i betimit, të kretaj të bashkisë Valdejës, Zotit Zefila. Hila. Unë në rralë parë duhet falenderoj sinqerisht të gjithë votusit të bashkisë Malë për besimin që në lanë, për të bashkë qëvrisur së bashku për 4 vitet e arshme. Ndaj dhe duhet t'i garantoj të gjithë votusit duke fillua nga shlaku, temali, dhignela, hajmeli, bushati, vavdesi dhe gjithë shatat e tyre, që gjitha përëmtimit që ne kemi bërë gjatë fushatës elektorale, temi garantuar që gjitha do tje një realitet gjatë qëmërisë e sonë të përbashkët në 4 vite tashme. Ndërko në bas të ligjit janë zjedore dhe antarët e këshirë të qarku të shkodrës, ku si përfacuës të kësaj bashkje. Në këshirën e qarku të shkodrës do tjenë 3 antarët partiz demokratike, të cilat fituan të drejten pas votimit të fshet, duke fortifikuar në këtë form, fituar në arritur në zjedët e 21 qërëshorit.